Martin Thamaj tashmë njihet në botën letrare e kulturore shqiptare si njëri me ndjenja detare, profesor, poet, shkrimtar modernist, novelist, romancier, dramaturg, eseist, studius në fushën e albanologjisë dhe folklorit. A ju lind në Temal të Dukagjinit në 21 korrik të vitit 1925, mësimet e para i mori në Kolegjin Severian në Shkodër, pas luftës a i punoj mësus në disa shkolla fshati dhe nga vitin 1928 pas kryer ngritjes së postribës, u aratis nga Shqipëria për mes maleve dhe u vendos në Beograd. Në atë kohë, letërsia shqiptare ishte endoton thellësisht me ideologji, ishte një letërsi propagandistike, ishte një letërsi që nuk paraqiste kur gjë reale përveç se vente ca njerëz, ca personazhe atje. Dhe ishte një letërsi e propagandës, ishte një letërsi e ideologjisë komuniste, ishte një letërsi e njeriu të ri i cili duhet ishte një lloj alienit në këtë planet. Sepse ai nuk mbiu kur. Por godjetet e Çekanit ideologjik e shpërfturun njeriun e gjallë. Dhe ardhja e Martin Thamajs me një vepër pothuajse plot përfundume në vitin 1990-91 po themi, ishte i shëmblente ramjes një meteori gjigant diku në oborrin e letërsisë shqipe, i cili për çudi nuk pati efektin e bombës atomike, po pluhun dhe sizma edhe tërmet shkaktoi të fort. Dhe ai tërmet vazhdon me ra dhe tashti çiflas. Sepse letërsia, strukturat e letërsisë, strukturat e studimit letrar, strukturat menore të lexuesit shqiptar ishin komplet pa përgatitur për receptimin, për marrjen, për pranimin e një verbi të tillë, e një letërsie të tillë, e një poezie të tillë, e një autori të tillë, e një njeriu të anatemum, edhe të një njeriu që për cilin shteti shqiptar nuk kishte harxhuar as edhe një centim leku që të shkollohej dhe të bëhej ai që ishte në vitin e takimit ton fatlum me poetin e mungum që e kishin dhe se kishin. I është hartuar si një gramatike, një nga gramatikat shumë të mira, të cila për fat të keq ende nuk është përkthyer në shqip, ai është botuar në gjermanisht dhe në anglisht, e cila është një gramatikë e mbështetur mbi një ide të qendërzimit të dy dialekteve të shqipes për të krijuar, pra është një gramatikë gege, e cila në vetvete ka edhe disa hipoteza që dalin edhe në disa studime të Thamajt, por që shfaqen disa prej tyre edhe një letër këmbim shumë pasur botuar tashmë kohë të fundit me arshipipën mbi mënyrën se si duhet trajtuar ndërtimi një standardi për gjuhën shqipe. Pra është jo vetëm një studiues i gjuhësisë historike të shqipes, por edhe një studiues shumë i mirë me kontribute shumë të vlefshme edhe për standardizimin, pra për një lloj sociolinguistike të gjuhës shqipe. Në këtë pikpamje, kjo përmas, pra përmasa e kritikut letrar dhe përmasa e studiuesit gjuhësisë është një përmas pak e njohur, por edhe më pak e vlerësuar për arsye për mua lehtësisht të dallueshme konotacionet ideologjike të ky mosvlerësim nga studiuesit dhe e sotëm të gjuhësisë dhe të letërsisë shqipe. Martin Thamaj filloi të njihet në Shqipëri vetëm pas rënies së diktaturës komuniste, ndonse sot është një nga shkrimtarët më të rëndësishëm i përfshirë me veprat e tij në poezi dhe prozë në kurrikulat e detyrueshme shkollore të gjimnazit dhe universitetit, rreth figurës së tij dihen shumë pak gjëra.
Personaliteti i Camajt ka lënë gjurmë të thella dhe të përjetshme në kulturën shqiptare, jo vetëm me veprën letrare, por edhe me studimet e tij shkencore albanologjike. Ai është ndër të parët që studioi gjenezën e shkrimeve të vjetra shqiptare. Studimi i tij me Sale di Gjon Buzuku kurorzoi tezën doktorale, të cilën e mbrojti në Universitetin e Romës. Nuk duhet harruar kontributi i tij vendimtar në themelimin e dy katedrave të studimeve albanologjike, njëra në Beograd dhe tjetra në Munich të Gjermanisë, të cilën e udhëqi deri në fund të jetës së tij. Martin Camaj ishte një veprimtar i apasionuar i gjuhës dhe kulturës shqipe në emigracionin ton politik. Martini ka pas fatin e madh me letërsinë e tij të krijojë një kundrapunto, një kundërmaje letërsisë realizmit socialist. Dhe unë mendoj se ai bashkë me disa të tjerë, të cilët kanë shkruar brenda Shqipërisë, pa qëllim botimit, por gjithmonë për ta marrë gjallë frymën e letërsisë letërsisë së vërtet, e letërsisë si art, jo letërsisë utilitare dhe letërsisë së përdorshme nga cili do lloj pushteti, e ka majtë pra. Ai ka bë urën e madhe midis letërsisë së viteve 30 dhe letërsisë së viteve 90, sikur komunizmit mos kishte ardhur kurrë në Shqipëri dhe sikur në Shqipëri mos kishte shkruar kurrë një letërsi e realizmit socialist. Bashkë me Arshi Pipën ai studioi botën kulturore dhe folklorin arbëresh, ndërsa me Ernest Koliqin ai drejtoi për 20 vjet revistën e famshme letrare shkencore Shejzat. Fill pas rratisjes nga Shqipëria komuniste, Camaj ndikoi në mënyrë thelbësore me dy vëllimet e tij poetike, Një fyll ndërmale dhe Kanga e Vrrinit në lindjen dhe formësimin e poezisë shqipe në Kosovë. Është kaq madh si poet sa për hir të së vërtetës është pikërisht madhështia e tij si poet ose sublimimi i tij jashtëzakonshëm në poezinë e veta që i bën hije deri diku studiuesit të madh të letërsisë, po sidomos të gjuhësisë shqipe. Nga kjo pikpamje është pikërisht mbas viteve 90 kur ai filloi të njihej, më pas të pranohej, të bëjë pjesë e detyrueshme e programeve shkollore shqiptare. Ajo që ja la pak më në hije edhe pjesën e studiuesit, por është vërtet që duhet pasur parasysh edhe një mungesë, po themi më e madhe, pra nëse ai arriti të imponohet në letrat shqipe, në hierarkinë e ngurosur të letrave shqipe, si një nga autorët më të mëdhenj, nga poetët më të mëdhenj, jo vetëm bashkohor, por në përgjithësi në ndër poetët shqiptar. Në pikpamjet të studiuesit shqiptar ishin pak më dorështënguar, për të mos thënë deri diku edhe refuzues, për studimet e tij të jashtëzakonshme në fushë të gjuhësisë dhe studimeve të gjuhësisë së krahasuar dhe gjuhësisë historike shqiptare. I arratisur nga dheu i vetë për shkak të përndjekjeve të sigurimit të shtetit, ai konsideroi një i mallkuar, një armik i rrezikshëm i pushtetit popullor. Librat e tij, studimet e tij shkencore ishin rreptësisht të ndaluara, por si në të gjitha kohrat, edhe me Martin Camaj ndodhi një jetë aligjësi për ballkohës së përjetshme. Tirania u zhduk, shkrimtari triumfoi. Kam lexuar ato tradhime si boni tore në kohën e karantinës, si bien jon këtë kundërta. Hoxha jemi s'ka kën pjesë e udhëvesë, s'ka shanse. Ata e kanë rrahë, e kanë djengë, e kanë pjekë. Këtë ndosja thotë, si kërë kanë arrestu, si kanë bë thire kapriqyzi Shkodrës, ka thonë, po vjen tete në seminar, edhe në seminar për e marrëm edhe për e silëm, për e tërtërojmë, për e dhonojmë, për e rekutrojmë. Por jo, si a kanë arritë. Asë nuk e arrisin kërë. Aja është arratisë. Ai si ka bajtën mërhojshën këra, nuk mund qëtë balë të mikëta. Se ja të ti ka bajtën mërhojshën ditën e fundin këra. Dhe dole me thonë, Martin Camaj është pjesë të besë, jo, nuk egzistan. E ka marë, ato i ka marë tana, me shkrim, me zo, me pas zo, i kam pas kudosje, ja kam pas kam gjitë, kam pagu avokatin, edhe e fundërtu në gjikatës. Në qofë se ai ka ba në një kompromis me menquri, për t'i shpëtu presionit edhe për t'i shpëtu degradimit moral që për te do t'i ishte tratia e njerëzve të njohton edhe spionimi t'yne, a kupton, këtu që është kërtësisht e qartë,
Ai në qovë se ka kërku nim nga Amerikanët dhe nga Gjermant, ka ba shumë mirë, sepse ne Amerikanët e Gjermant i kemi miqt numër një. Jo sot, po që shkohën e Wilsonit, i kemi miq. Pa më varësirë se aksidentit komunishti cili ne në lidhi edhe herë me paranurit e linjes, si që ishte Bashkimi Sovjetik edhe Kina e njënën e tjetërën, Martin Thama i krijoi një repertor të gjerë cilësor me modele letrare moderne dhe originale në poezi, në prozën e shkurtër me novelat dhe romanet e tij, po ashtu dhe në dramaturgji. Si poet ai solli në poezi shqipe modelet moderniste të hermetizimit. Proza e tij me një simbolizëm e metaforizëm elegant paraqet modelet antiutopike të shekujt, sidomos në romanet Rraf dhe Karpa. Trashëgimia letrare e Thamait në letërsinë shqipe e vendos atë në panteonin më të vyer të klasikëve tanë. Ka të rëndit dy institucionet mëja, shpirtnore. Institucionin e realizmit socialist, dhe mënoj se mës ardhjes ti realizmi socialist ka dekadentu, pra, si një metod plotësisht e dështume dhe si një investim gigant i padobishëm, dhe dyta, 4 ditë, edhe kongresin. Pra ne, kultura shqiptare, do të pranoj Martinin me atë gjuhë, apor nuk do të pranoj Martinin. Legju se kishte pranu, ata u detyruan se në atë kohë kishte një dalgë dhe një val godice demokratike e cila e ka përdiu, e kaloi pa shumë ceremoni Martinin nga e pa njoftuna, tek e njoftuna, dhe problemi meti tashti se si do t'i bëhej që ky të metej një fenomen i izolum dhe i ka përdishëm, i ka përqyshëm. Mirë po, me Martin Camen, mësani gegnishtja u inkuraju shumë. Në mars të vitit 1992 nga Lengries, një javë përpara se të ndaje nga jeta Martin Cama i gazmor për rikthimin e demokracisë, do të dërgonte një mesazh të përzemërt: "Të dashur miq e vllazër shqiptar, përshëndetjet e mia ju janë drejtuar të gjithëve. Gëzohem pa mas që keni vendosur të vlerësoni veprën time. Ky vlerësim na afron, bat burrnin të më shtini në rreshtin tuaj. Ndonse të ndam për një gjysmë shekulli, un jam i juaj dhe ju jeni të mit." Në letrën e bashkëshortes Erika Camaj, 1 dhjetor 1996, ndër të tjera lexohet: "Kam kënaqësi të falenderoj me këtë rast Ministrinë e Kulturës së Republikës së Shqipërisë, që me dekretin e datës 25/5/1996 përfshiu në programin e saj dhe mori përsipër financimin e veprës letrare të Martin Camait." Martin Camaj ndoshta është ai që e ka ndalesën më jashtëletrare se gjithë të tjerët, pasi është një poet i cili nuk ka një poezi sociale apo edhe një prozë sociale, por është një poet dhe një shkrimtar në përgjithësi, i cili shkruan në thelb për qenien njerëzore dhe më në thelb për vetminë e tij si qenie njerëzore. Në këtë pikpamje, mënyra se si është ndaluar nuk është një refleks i mënyrës se si sot ai lexohet apo studiohet në katedra, në shkollë mesme, në shkollë nëntëvjeçare dhe në katedrat e universiteteve të Shqipërisë. Kjo është një nga autorët themelor të lëndëve të letërsisë bashkëkohore shqipe, është një nga 2-3 autorët madhor që studiohen në universitete, dhe mënyra se si trajtohet është poetika e këtij autori. Pra, jo receptimi i këtij autori në kohë të ndryshme, pra si receptohet dje, si receptohet sot, por është një analizë dhe një interpretim duke u nisur mbi thelbin e poezisë tij, mbi esencialen poezinë e tij, duke pasur parasysh që është një nga ato të pakta autorët letërsisë shqipe që ka një esencialitet të thellë si produkt të poetikës të tij, si produkt të kërkimit të tij.
Më së fundi i vepra letrare, Martin Camaj doli në dritë në 1996 në Tiranë me 5 vëllime. Mbulesat e saj, në ngjyrë gri e të zezë, ndoshta ishin diçka si përzitje për poetin e munguar. Në të ardhmen pritej botimi mi ploti 9 vëllimeve, i këti poeti të liris, sigurisht me ngjyrë blu të çelur, por si pas një kronologjie pas vitit 1997, Martin Camaj nuk botoi më në Shqipëri. Nuk dihet as shkaku përse në vitin 1998, çmimi Penda e Art, i miratuar nga Ministria Kulturës dhe Lidhje Shkrimtarve dhe Artistëve, u troq befasisht një ditë përpara mbledhjes solemne. Shumica e kritikëve të sotëm bashkohen në një mendim, se Camaj, megjithse nuk botoi shumë, ai u bë i njohur në trajtimin e çështjeve të artit dhe shkencës, punoi me përkushtim, pa harruar vendin e të parëve, në kohë hapësirë si një intelektual me ndjenja fisnike, me nderime krenari për heronjt mitik të lashtësisë ilire, pa përbuzur bukurinë e këngëve të trashëguara nga rapsodët tan. Dhe mbi të gjitha, ai ushqua me larushi gjinisht të letërsisë e gjuhësisë shqiptare si askush tjetër.